letra dërguar në momentin e fundit se do të dërgojmë një draft tonë, një draftin që është marrë pjesë, që është, do më thonë, marrë vesh në Bruxelles, mes kryeministit Kurti Vučiçit atë bashkë edhe Bashkimit Evropian, ka qenë jo serioze, do më thonë, dhe ka qenë që është jo serioze, në këtë reagim ka të drejtë presidentja, por ky nuk është ndonjë, si të them, gaf aq i madh sa është të zonë deklarata e Libor Aliut, për shkak të cilës presidentja nuk ka reaguar fare. Ajo është shumë katastrofike, shumë e përkohshme. A? Shteti i përkohshëm, po natyrisht. Ajo është për të, ajo nuk ka reaguar. Natyrisht që atëherë është dashur të kërkonte të qeverisë largimin e këtij ministri e tjerë dhe në një rast të tillë nuk ish mujt me shfrytëzu ambasadori rus në Kombet Bashkuame ato si me përmend dy herë, 12 Këshillit të Sigurimit, me përmend presidenti Vučić e tjerë. Domethënë, kurse kjo ka qenë një hajgare e rastit, domethënë një jo seriozitet me vetveten. Hajgare nga ana e Kosovë, nga letra hajgare e rastit. Letra ka qenë hajgare sapo se nuk ka qenë një gjë serioze, domethënë, mas ti e marr vesh për diçka tjetër, tash jo ne do ta bëjmë diçka tjetër. Por, si do qoftë, reagimi i presidentes të regon një farë mlefi i cilin une nuk e di se ku është akumuluar. Sepse po të ishte për qeshtje parimore, do të regon të për atëherë, për Liburnin, jo? Sepse aja ka qenë shumë kruciale, shumë rëndësishme. Ka qenë në përshkrimin e detyrës së presidentes për me reagu dhe nuk ka reagu, ka heshtur, ndërsa tani edhe tani ka mujtë me reagu, po se të kështë reagu herën e parë, ndoshta ishtë kuptu edhe tani që është një reagim parimor dhe jo vetëm një shprejhje mlefi për cilin unë, dhe që po mujtë me marrë me mend, por nuk po mujtë me ditë, po mujtë me marrë me mend që ka të bëjmë me koalicionet e ardhshme, me qka me... Do t'i diskutojmë, prof... Por nuk e di qka konkretisht, pëse është këmë një mlefë. Do t'i cënajmë. Profesori me shumë drejtë e tha që e mori një moment tjetër ku në pas e prezidentja do duhej të reagonte dhe që nuk ka reaguar, pa marësisht që prezidentja vjen për një linje politike që Kosovë centriste dhe është një ministrë i kësaj qeverisë që ka deklaruar që Kosova është një projekti përkohshëm dhe nuk ka reaguar, por reagoj tani për një mos koordinim për këtë